Deri në këtë moment e si paraqitet situata në zonën e Shenqinit? Tani ju jeni vetë këtu edhe e keni ndjekur prej herët mëngjes, kemi qenë bashkë në komunikim. Graviteti i kësaj situate besoj që kuptohet nga të gjithë, favorizohet zjarri nga era e fortë e cila nuk ka pushuar për asnjë moment. Dhe kjo ka sjell, nëse keni vënë re në mëngjes, nuk kishim fare zjarr në këtë pjesë. Tani situatën më të vështirë në fakt e kemi drejt qytetit. Kanë punuar prej dje pas dite, gjatë gjithë natës, edhe sot gjithë ditën, forca zjarrfikse, jo vetëm të qarkut Lezhë, por si që komunikova me ju në mëngjes, kemi forca zjarrfikse pothuajse nga gjithë Shqipëria, kemi nga Shkodra, kemi nga qarku i Tiranës, nga qarku i Durrësit, nga qarku i Fierit, nga qarku i Beratit. Mos harroni që kemi edhe vatra tjera zjarri në pjesë të tjera të territorit. Nëse do të merrim bashkë forcat armatosura, bashkë me forca zjarrfikse janë rreth 350 forca të dislokuara këtu në Shëngjin, dhe po ashtu kemi edhe një numër prej më shumë se 330 forca të cilat vinë nga forca kombëtare sigurisë dhe nga dritoria vendore e policisë së Lezhës, të cilët pjesa e policisë më shumëti jo vetëm ka pjesën e kontributit në shuarin e zjarrit, por më shumëti ka detyrën për ruajtjen e rendit, ruajtjen e pronës dhe evakuimin në gjitha rastet që jemi nevojitur. E keni parë që kemi pasur edhe dëme në banesa, jemi fokusuar për të mbrojtur çdo pronë, çdo banesë apo çdo hotel, por për masat e këtij zjarri janë shumë të mëdha. Na kanë ardhur ndihmë përveç forcave tona, përfshirë këtu forcën ajrore e cila punon prej mëngjesit me helikopter. Na kanë ardhur ndihmë edhe qeveria italiane pas një komunikimi që ka pasur edhe kryeministri me kryeministrin Meloni, dhe që dy avion zjarrfikës Canadair janë do të jenë në dispozicion, nuk fluturojnë natën, që do të thotë që do të rifillojmë fluturimet përsëri nesër. Dhe po ashtu jemi në kontakt edhe me mekanizmin europian, ku presim edhe aty forcat të tjera mbështetëse kryesisht nga ajri. Nuk jemi në kushtet që kemi nevojë për forca zjarrfikse toksore, por nga ajri do të jetë nevojshme. Unë kam pasur komunikim edhe me ministrin sloven gjatë ditës, dhe ata kanë mundësinë dhe kanë kapacitetet që përmes mekanizmit të mbështesin. Ndërkohë ministri i mbrojtjes është në kontakt me KFOR-in për të sjellë edhe mundësinë e përdorimit të helikopterëve të KFOR-it gjatë këtij operacioni, i cili është një operacion i vështirë. Në rast se do të ndalet era, siç kemi parashikimet e ekspertëve të forcave të armatosura, diku pas mesnatës sotme, gjëja do të ndryshojë për mirë. Po në kushtet e kësaj ere, të gjitha, le të themi, të gjithë puna jonë është e pamundur që të japi rezultatin që duam të gjithë. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që kjo është një përmbledhje e momentit. Mos harrojmë që këtu po luftohet prej më shumë se 24 orës tani më, pa ndërprerje, dhe na duhet që një pjesë të zjarrfikësve të dispostojmë në vendet ku shfaqen vatrat e reja zjarrit. Janë 5 vatra zjarri aktive në momentin që flasim. Ku paraqitet situata më vështirë? Tani situata më vështirë është këtu që shikoni, por edhe te pjesa që shkon për Tirana hedhur, por unë jam shumë i shqetësuar edhe për pjesën që lidhet me kurorën mbi qytet, mbi kishën, ku drejtori i përgjithshëm shërbimit zjarrfikës, shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, forcat e policisë janë gjithë aty për të ndërhyrë, por do të kuptoni që është një kurorë mbjellë me pisha. Dhe pisha është si një mjetë shpërthys në vetë vetë. Shqy që në këtë aspekt, ju e keni parë se si boqet e pishës fluturojnë dhe shpërndajnë zjarin në larkësi shumë të më dha. Shqy që kjo ka sjell edhe këtë piesë. Natyrshëm nuk kemi në kushtet tani për të bërë analizë.
e fakteve, të arsyeve që sipas vlerësimit paraprak të policisë shtetit nuk kemi të bëjmë me një zjarrvënie qëllimshme, pra sepse dihet në këto raste duhet bëjmë ç'është e mundur gjem autorin dhe përfitoj nga ky komunikim publik të ripërsërisë një thirrje që kam bërë çdo ditë gjatë kësaj vere dhe jo vetëm. Ju lutem, çdo qytetari të këtij vendi, edhe kur nisesh për një gjë të vogël brenda arës tënde për të djegur disa shkarpa apo disa ferrë, në shumicën e rasteve këto kanë çuar në këto zjarre. Rasti për shembull në Malsinë e Madhe, par dje që kemi bërë publik ose shumë raste të tjera pikërisht burojnë nga kjo lloj papërgjegjshmërie. Nuk lejohet të ndizet zjarr për asnjë qëllim. Dhe nuk po kujtoj se nuk është ky momenti, kujtoj parashikimin e kodit penal sa i përket zjarrvënies, edhe kur kjo është e paqëllimshme. Prandaj le të vazhdojmë punën, besoj keni ndjekur që të gjitha këto struktura shtetërore janë në krye detyrës, do të vazhdojmë ta bëjmë detyrën dhe natyrshëm të shpresojmë që, siç u thash, të kemi edhe motin ose kushte klimatike me ne. Faleminderit.